Kormuzi dhe Avdiu janë dy prej shumë familjeve rome të cilat jetojnë mes qindra vështirësisht në lagjen Partizanit të Vlorës. Banesat e tyre ngjajnë sipas luftës, tërsisht të shkatruara, ndërsa familjarët pranojnë se e kanë të pamundur të ushqehen me ndihmën ekonomike që ofrohet nga shteti në vlerën e 3700 lekëve. Me kaj suport financiar, të mendosh të jetosh në kushte më të mira është luks, shprehet Ramadan Kormuzi. Ai sqaron se ka djalin e sëmur, ndërsa nuk i siguron dot as banes. Çatia e shkatruar, banesa i përngjan një kasolleje të sajuar. Trarët mund të bien nga momenti në moment, ndërsa kryefamiliari apelon për ndihmë. Ujrat e zeza i kalojnë në banesë, ndërsa fëmijët i kanë nxjerrë jashtë shtëpie në një barak nga tyran. Ato s'janë ndërtuar. Unë jam i pafuqishëm, s'mund t'i bëj dot, jeton me miku ajo, shikoj ku ka dalë uji. Këtu s'bie dot çe se unë e shujin, shikoj si kam ndërtuar ujin këtu, shikoj. Shi. Vetëm në rakshtia, marr fëmijët i nxjerrë jashtë me plasmas, nuk kam ç'bëj. Jam në një gjendje kritike, se nuk e di çfarë të bëj. Jo. Domethënë vajta un jam 52 vjeç. Këto vajten me 88 vjeta, 90 vjet shtëpi. Të ndërtuara me kallë me bajga. Për krenë sociale me hoqën se kam çuar gruan aty në një lan tapetat në një vend e mori ai hajde thaj do pastros në një firmë të atleteve aty. Absolutisht asnjë gjë. Un jam në mes rrugës aty. Jam në mes rrugës, nuk e di çfarë të bëj. Vetëm kam djalin invalid, marr një pension të djalit aty, 87000 lekë, që e kam me epilepsi, me kriza të shpeshta, ja urdhë shikojeni. E kam aty, shpiti jetoj shikoj. Ja ku jetoj. Në gjendje kritike fare. Urdhë, mos bish unë e quin këtu i marr fëmijët i mbuloj jashtë. Ose e di që është, po çfarë do bëj? Më mirë ri për dorë, shikoj vetëm la termiti. Së mundje. Së mundje. Kismet e Kormuzi apelon për një banes. Ajo ku jeton e moshuara dhe fëmijët e saj është ndërtuar nga kallëmba dhe rrezikon të rrëzohet, duke lënë familjen me 12 anëtar në qiell të hapur. Kam ka që vjetë, i kam marrë 20 vjetë, po kam qenë tokë me pleqit, po tani, ta të avdicit, tani këto shtëpiti kemi shumë të dopta edhe kanë rana, nëse kemi bënë me kallëmba, se ishte e koha atere. Ta që si do për ju ta që kam dy ndihmë të qupët, s'kam ku të rihu në. Edhe ata përmi të qupët, s'kam ku të rihu në gjyna. Janë, kam 5 qupa pa vëdha. Vetëm shtëpi dua për fëmi. Kemi kërkua që ka vajtë qupa në të bashkia. Po. Edhe kanë ardhë ata, këto e pa në shtëpi në, shumë keqë thanë. Me janë akadima bashkia në apru një traktor me zhavor, të bëja të jashtë. Pasa do bëjde këtë, po në qikë më bëjde që nuk ka forca. Në lagjën Partizanit të Vlorës jetojnë me 10 familje rome në kushtet e varfërisë ekstreme.